Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. 89 të lënduar nga zjarri në diskotekën Puls të Koçan po trajtohen në Spitalet e Republikës Maqedonisë së Veriut. Reagimi vjen nga zëvendës ministri Jovica Andonovski. Numri 2 Ministrisë së Shëndetësisë sqaroi se edhe 76 pacient po mjekojnë jashtë vendit. Prej tyre 2 janë në Kroaci, 3 në Athinë, 2 në Vjenë dhe 2 pacient në Sloveni. Sipas tij, po shqyrtohet mundësia për të dërguar pacient të tjerë edhe në Vjenë, në Poloni, Suedi, Holland, Itali, Kroaci, Norvegji dhe Sloveni. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Istra Miskovski pas vizitës së të lënduarve nga zjarri në Koçan para medjave, tha se si qeveri po bëjnë gjithçka do të vazhdojnë të bëjnë gjithçka për të shpëtuar jetë njerëzish. Me së tjerash, Miskovski falenderoi mjekët dhe ekipet mjekësore për kontributin e jashtëzakonshëm. Ai u bë thirrje qytetarëve të Koçanit që kanë qenë në afërsi të diskotekës Puls që të bëjnë vizita mjekësore. Ishte në kryetari i lëvizjes Besa Kadriu vijon kritika ndaj kryeministrit Istria Miskovski. Ajo kërkoi nga shefi i qeverisë të marrë fillimisht përgjegjësi dhe pastaj të kërkohet përgjegjësi nga ish pushteti ekzekutiv. Mickovski është kryeministër dhe në qoftë se ai e ka pas shumicën dhe krekoset me atë shumicë dhe ka luajtur në kartën e nacionalizmit, nuk duhet ta drejtoj gishtin nga shqiptarët, se nuk janë vetëm shqiptarët ato që digjen institucione dhe nuk mbart askush përgjegjësi. Është një vit kryeministër i këtij vendi dhe mbi të gjitha në radhë të parë akt moral është ai të përgjigjet, pastaj të kërkojë llogari edhe nga pjesa e të kalumes. Tha mes të tjerash Besa Kadriu, ish nën kryetari i lëvizjes Besa. 48 orë arrest me burg për ish-ministrin e ekonomisë të Maqedonisë së Veriut. Kreshnik Beteshi do të qëndrojnë në paraburgim së bashku me ish-drejtorin e Inspektoriatit të Tregut pasi gjykata ka pranuar kërkesën e prokurorisë. Gjykata e Koçanit e ka pranuar kërkesën që Beteshi të dërgohet në paraburgim të shkurtër bashkë me 7 të dyshuar të tjerë. 48 orë paraburgim i është dhënë Bekim Maksutit, ish-drejtorit të Drejtorisë për Mbrojtje dhe Shpëtim. Mbitarë ndojnë dyshimet për kushtet e dhënies së licencës për hapjen e diskotekës në Koçan, ku si pasojë e zjarrit në të 59 persona ndruan jetë dhe 135 të tjerë janë të plagosur, disa në gjendje të rëndë. Pas thirrjeve të kryeministrit të Maqedonisë së Veriut për nxjerrjen para ligjit të përgjegjësve për ngjarjen tragjike në Koçan, reagoi dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Përmes rrjeteve sociale, sekretari i përgjithshëm i BDI-s, Faton Ahmati, tha se përgjegjësi do të ketë për rastin tragjik në Koçan, por se e vërteta dhe drejtësia duhet të dalin në pa pavarësisht përpjekjeve për manipulim. I jepini kryetarit çelësat e qytetit dhe kompetencat, por jo dhe përgjegjësitë. Kështu e kupton dikur sot decentralizimin ku gjithmonë ka një tjetër që mbetet fajtor, shkruan Faton Ahmati, sekretari i përgjithshëm i BDI-s. Maqedonia e Veriut u përfshi nga protestat në Koçan. Një grup qytetarë shkatruan lokalin klasik pronarit të cilit është zotruesi i diskotekës ku nga zjarri humbën jetën 59 persona. Protesta e nisur në park vijoi përpara bashkisë me sloganet "Duam drejtësi", "Radhë të gjithëve dhe vrasësit", duke filluar nga sheshi i qytetit Slobodat, duke marshuar në rrugë dhe duke u ndalur përpara objektit të komunës së Shtipit, ku kanë thirrur kushdo mund të jetë më pas. Vrasje. Një pjesë e turmës ju drejtua dhe banesës së kryetarit të komunës së Koçanit, por që u ndaluan më pas nga thirrjet e një prifti për vetëpërmbajtje. Një ditë më parë për këtë ngjarje dha dorëheqjen kryetari i komunës së Koçanit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Lupço Papazov. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Në shkruajt memorandumi ushtarak tripalësh ndërmjet Shqipërisë, Kosovës dhe Kroacisë, përmes tij synohet të forcohet aftësia mbrojtëse e tre vendeve. Në këtë kushte parashikohet rritje e bashkëpunimit në industrinë e mbrojtjes dhe të përmirësohet ndërveprimi ushtarak përmes edukimit, trajnimeve dhe stërvitjeve të përbashkëta kundër veprimit ndërmjet kërcënimeve hibride dhe forcimi i qëndrueshmërisë strategjike, ofrimi mbështetjes së plotë për eurointegrimin euroatlantik dhe atë të mbrojtjes rajonale. Në konferencën e përbashkët për shtyp, ministri i mbrojtjes i Kosovës, Eyüp Maqedonsi, theksoi se marrëveshja synon finalizimin e përpjekjes një veçare që çojë në prodhimin një deklarate tripalçe e që jap rrugë bashkëpunimit mes Shqipërisë, Kosovës dhe Kroacisë. Mirë po, gjithashtu është një mesazh për gjithë ata që guxojnë të kërcënojnë sigurinë, paqen dhe stabilitetin në ballkonin perëndimor, por edhe sigurinë e vendeve tona, që 3 vendet tona të cilat ndajnë vlera të përbashkëta dhe interesa të përbashkëta janë të bashkuara për të përballur me çdo kërcënim dhe rrezik që synon destabilizimin e regionit. Deklaroi Maqedonsi. Marrëveshja u firmos në Tiranë nga ministri i mbrojtjes i Shqipërisë Spiro Vengu, ai i Kroacisë Ivan Anushi dhe homologu i Kosovës Eyüp Maqedonsi. Deklarata përkthen në fakt jo vetëm një vullnet politik, por gjithashtu disa prioritete që ne ndajmë së bashku. Kryesisht ka të bëjnë me rëndësinë që tre vendet tona japin ripërtëritjes dhe ringritjes së industrisë ushtarake dhe nevojën që në këtë shtyllë të sigurisë kombëtare të vendeve tona ne ta shpunojmë edhe më thellë, edhe më gjerës.
Kemi marrë vendimin që të kemi një bashkëpunim ndërmjet të 3 shteteve, një bashkëpunim i cili do të bazohet sidomos tek bashkëpunimi i dhënies ndihmës tek pjesa e zhvillimit të industrisë së mbrojtjes, ndryshimit të përmbushjes të gjithë marrëveshjeve të cilat kemi përmosur deri tani dhe i kemi pasur në nivel shumë të lartë. Omazhet për Haxhi Thaçin, babajin e ish presidentit Kosovës Hashim Thaçi, kanë bërë bashkërerët më të lartë politikës në Kosovë e Shqipëri. Një delegacion institucional nga Shqipëria ishte në Skëndera. Në të ishin të pranishëm kryetare e Kuvendit të Shqipërisë Elisa Spiropali, ministri i diasporës Tauland Balla, ambasadori i Shqipërisë në Kosovë Petri Tmale, bashortja e kryeministrit Edi Rama, Linda Rama dhe ish kryetari i Kuvendit të Shqipërisë Gramoz Ruçi. Shumë i nderuar e shumë i dashur Hashim, që na mungon në këtë përcjellje të babait tënd, sepse padrejtësitë politike e kombëtare të burgosjes tënde e luftarëve të tjerë, sot ju shtua edhe një padrejtësi njerëzore e morale. Mosdhënia e lejes për të marrë pjesë në varimin e babait të tij nga gjykata speciale për ish-kryeministin e Kosovës Hashim Thaçi kritikua edhe nga kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Pas omazheve në nderim të babait të ish-presidentit Thaçi, Memli Krasniqi theksoi se mungesa e tij është një padrejtësi e madhe dhe një dhimbje e shtuar për familjen në këtë moment të rënd. Është një humbje e rëndë e cila bëhet dhe më e dhimbshme për shkak të mungesës së presidentit Thaçi, i cili nuk e lejuat të marrë pjesë në varimin e babait të tij, deklaroi Memli Krasniqi. Kryetari i Nisma Social-Demokrate Fatmir Limaj tha se Kosova ende po vazhdon të paguajë çmimin e lirisë. Këto komente Limaj i bëri pas omazheve në nderim të babait të ish-presidentit Hashim Thaçi. Dhe në momenti kur po përcjellëm edhe herë po tregon që Kosova, çmimi i lirisë Kosovës edhe sot po paguhet. Sot nuk është këtu ai që i ka shërbyer, ka dhënë kontributin meritor për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës në momentin më të rëndësishëm të jetës i në procedurën e prindit. Sot i mungon presidenti Thaçi. Edhe kjo tregon se sa është trajt, e se me sa sakrifice mund familjet tona kanë paguar çmimin për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Tha kryetari i Nismës Social-Demokrate Fatmir Limaj. Veprimi ulet nga një gjykate turpshme, komentoi mes të tjerave kryeministri i Shqipërisë Edi Rama vendimin e gjykatës speciale për të mos lejuar ish-presidentin e Kosovës Hashim Thaçi të marrë pjesë në ceremoninë e varimit të babait të tij. Përmes një postimi në rrjetin social X, Rama shkroi se ky është një veprim i ulët nga një gjykate turpshme që drejtsinë ndërkombëtare e ka kthyer në shaka të drejtat demokratike në fjalë boshe dhe vullnetin e lirë të Kuvendit të Kosovës në bumerangët më brutal, shkruan Rama në rrjetet sociale. Kritik me vendimin e gjykatës speciale për të mos lejuar Hashim Thaçin që të jap lamtumirin e fundit babait të tij, është shprehur dhe emisari special i SBA-s për misionet posaçme, Richard Grenell. Ai shpërndau postimin e kryeministrit Edi Rama në rrjetin social X, i cili kritikonte ashpër gjykatën për refuzimin e kërkesës së Thaçit dhe duke i akuzuar se ka kthyer drejtsinë ndërkombëtare në një farsë. Grenell, i cili shërbeu si përfaqësues i posaçëm i SBA-s për dialogun Kosovë-Serbi, ka shprehur vazhdimisht pakënaqësi ndaj gjykatës speciale duke cilësuar një institucion me prirje politike që ka penguar paqen në Ballkanin Perëndimor. Ministri e Drejtësisë e Kosovës Albulina Haxhiu thotë se lidhur me këtë vendim të padrejtë ndaj Hashim Thaçit do t'i shkruajë kryetares së dhomave të specializuara. Proceset gjyqësore duhet të jenë të drejta dhe të bazuara mbi respektimin e të drejtave më elementare njerëzore. Nuk ka gjë më njerëzore se sa të marrësh pjesë në varimin e prindit, shkruan mes të tjerash Ministria e Drejtësisë e Kosovës Albulina Haxhiu. Organizata e veteranëve të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës shprehui ndinjatën duke i quajtur të padrejtë dhe jo human vendimin për të mos lejuar ish-presidentin e Kosovës të marrë pjesë në varimin e babait të tij. Ky vendim nuk është vetëm një shkelje flagrante të drejtave themelore të njerëzit, por dhe një akt që bie ndesh me vlerat universale të humanizmit dhe drejtësisë, shkruan Organizata e veteranëve të luftës të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ndërkaq, ata i kanë bërthirë institucioneve ndërkombëtare që të reagojnë ndaj kësaj shkelje të drejtave themelore dhe të marrin masa. Gjykata speciale e Hagës ka thënë se aktualisht s'ka as kërkesë publike dhe as vendim publik të ndonjë gjyqtari lidhur me lirimin e mundshëm të ish-presidentit Hashim Thaçi për të marrë pjesë në ceremoninë e varimit të babait të tij në buroj të Skënderajt. Reagimi për Gazetën Ekspres vjen nga zëdhënësi i dhomave të specializuara. Michael Doll tha se speciale i publikon të gjitha dokumentet publike në faqen e gjykatës. Aktualisht nuk ka kërkesa apo vendime publike për këtë çështje, tha Doll. Sipas tij deri më sot dhomat e specializuara kanë menaxhuar 13 vizita në Kosovë për të paraburgosurit.
Ecuria e procesit dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ishte në thelb të takimit ndërmjet të dërguarit të Bashkimit Evropian Peter Sorensen me kryeministrin Albin Kurti. Pas takimit, Sorensen deklaroi se procesi i dialogut solli shumë zhvillime që kërkojnë përpjekje për të punuar mbi to. We were having a conversation about how the process can continue and can move forward. So as that, it's a good beginning. Kemi pasur një bisedë rreth mënyrës se si procesi mund të vazhdojë dhe të ecë përpara, kështu që është një fillim i mirë, tha Sorensen, ndërsa ndalesa e radhës është në Beograd. Right now, the goal for me is to talk to people and hear where they are on the position. I have both interlocutors here in Pristina, but I also have to go to Belgrade. And once I have had these conversations, I can sit down and assess where we are. But it's very clear the dialogue process has led with it a number of significant developments, and we need to build on those. Tani për tani qëllimi është të flasë me njerëz dhe ta kuptoj këndvështrimin e tyre këtu në Prishtinë, por duhet të shkoj dhe në Beograd. Atëherë mundem të ulem dhe ta vlerësoj se ku jemi. Është i qartë se procesi i dialogut ka pasur disa zhvillime, por duhet të punojmë ende në to, deklaroi Sorensen. Ai tha se u takon palëve ta përcaktojnë nëse nevojiten kompromise apo jo, por shtoi se dialogu është pikërisht për këtë, dhe këtë kemi bërë që nga viti 2011. Lëvizja vetëvendosje kërkon anullim të 18.000 votave me postë të LDK-s, shpallje të rivotimit me postë të diaspor dhe eliminimin nga lista të Hysén Çekajt. Ankesa të dërguar në panelin zgjedhor për ankesat e parashtresa pas shpalljes së rezultateve përfundimtare zgjedhore që do të duhet të hapte rrugë për certifikimin final. Blerim Sallau dhe Alim Rama nga kjo parti njoftuan se kanë dërguar 20 faqe ankesa me siç pretendojnë ata sërish prova të manipulimeve të votave nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Lëvizja vendosi në zgjedhjet e nënshkurtit sipas rezultateve përfundimtare të shpallura javën që lan pas ka KQZ fitoi 42.3% të votave. Një gjykate Bosnjës lëshon urdhër aresti mbarkombëtar për Milorad Dodik, presidentin e entiteteve të Republikës Serbe, si dhe 2 zyrtarë të tjerë të lartë. Urdhri erdhi pasi Dodik dhe bashkëpunëtorët e tij injoruan një urdhër aresti të mëparshëm të lëshuar nga autoritetet shtetërore, të akuzuar për veprime të papajtueshme me kushtetutën dhe Bosnjë-Hercegovinën. Dodik, kryeministri i Republikës Serbe në Bosnjë dhe Hercegovinë Radovan Višković dhe kryetari i Asamblesë Kombëtare Nenad Stevandić janë në hetim. Stevandić, sipas raporteve, ka shkuar në Serbi për të shmangur ndjekje ligjore. Dodik nuk ka komentuar drejt për drejt urdhrin, por ka shpallur se Republika Serbe po punon për krijimin e një policie kufitare që do të kontrollojë kufirin me Federatën e Bosnjë dhe Hercegovinës. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.